Premiera Trimotrat, komedie shkrimtarit rus me famë botërore Anton Çehov, mori mbrëmë duar trokitjet dhe admirimin e publikut. Komedia ngjitur në skenën e teatrit kombëtar me regjitë Ervin Çulit, ka zgjuar që në fillimet e saj kureshtje të madhe. Shkrimtarja Natasha Laku thotë se për të tilla premiera ja vlen të vishet edhe përmes shiut. Dramat e Çehovit gjithnjë janë madhështore, gjithnjë vjen në çdo repertor të çdo teatri botëror, kështu që të shohësh edhe një herë Tremotrat në skenën e teatrit kombëtar është shumë e bukur. Ndërsa studiuesi Xhevat Lloshi rrëfen arsyet se pse publiku është kaq i interesuar për këtë shfaqje. Çehovi është një autor që ka bërë përshtypje me veprën e tij. Unë mund t'ju them që në 1958-ën kur është shfaqur një pjesë e Çehovit në Paris, të gjitha gazetat patën shkruar që Franca zbulon Çehovin. Shfaqjen e kanë pritur me padurime dhe aktorë të njohur. Është një gjë shumë e veçantë sepse Tre motrat e Çehovit vjet për herë të parë në teatrin kombëtar dhe ajo çka unë do ta quaj që bën pak revolucion, pak po dhe shumë, është që për herë të parë spektatori jon do ulet për 3 orë të shikoj me gjysmë ore pushim. Pra kjo është një risi drejtorit dhe pse jo, unë do dëshiroja që të fillojmë dhe spektatorin ta mësojmë që në teatr ka shfaqje dhe me orë të gjata. Suksesi i shfaqjes erdhi falë realizimit dhe një performance të shkëlqyer teatrale për publikun, ku shfaqen profile të veçanta të aktorëve si Bojar Asqeriu, Elia Zaharia, Helidon Fino, Gëzim Malkaj e të tjerë. Edhe spektatorja më e vogël Andra, e cila u kënaq shumë me lojën e aktorëve, ka një arsye të vetën për të ndjekur premierën e Çehovit. Kam marrë për të parë një shfaqje që i luan Anila Bisha, një shoqe e mamës dhe babës tim. Shfaqja do të ngjitet në skenë edhe sot në mbrëmje, suksesi i parashikuar edhe nga vetë publiku ka bërë të shiten të gjitha biletat për dy ditët e para. Ndërkohë do të vijojë më pas në datat 20, 21, 22, 23 dhe 24 janar në orën 19:00.